e dashura filloi me qajt dhe mu përkull që mos të merë vesh burri, për lidhjen ton se do t'a lëshoj dhe imbesin fëmija e tim e kneja kojke edhe me mu. Puqi, puqi. Po ju shpjegoj një historinë time edhe pse është pak e çuditshme. Ndoshta shpresoj që nuk do të këqkuptoni, u pata njoftu me një vajzë grua përmes Facebookut para 2 vite në fillim kur u njoftuam, ajo më ka ardhur me pranu në Facebook. Me një profil tjetër pra jo në emrin e vetë. Një profil pa lidhje, kemi fillu, kemi fol, një ko edhe bised, edhe shkrim, edhe me kamer, me ta kam qenë në lidhje, dykun 7-8 muaj në fillim kemi fol, vetëm në Facebook. Pas pak muaj që më ka humb kontakti rreth një muaj. Pastaj prap mu ka lajmru, por jo ma profil, po prap me një profil tjetër. Kemi biseduar edhe pas pakohësh, jemi pajtuar dhe jemi takuar disa herë, kemi ndejt bashk vetëm, kemi ndejt, kemi shkëmbyer puthje. Jo më shumë, ne bënëm plane që të fejohim dhe të martohemi bashk. Ajo vajza më thojke që jam virgjine dhe që është dashuruar shumë në mu. Në kohën kur veç unë njoftuam edhe live dhe u pajtuam për një fiesë, e mur vesh edhe familja jam. Për këtë lidhje, ajo më tha që ka marrë bursë dhe do të shkoj në Vjenë për të kryer masterin. Pas disa mos pajtimësh, u pajtova që ta pres 3 vjet ose ta gjej mënyrën të shkoj edhe unë në Vjenë në mënyrë që të jemi bashkë derisa ajo ta kryen masterin. Ditën kur ajo si pasaj është nisë për në Vjenë, që në realitet ka gënyur sepse s'ka pas as burs, as ka utu për në Vjenë. Mas disa orësh më ka lajmru kinse ka mardhu në Vjenë dhe nuk e ka telefonin me vete. Më ka lajmru prej telefonit të tetës që vetë pas këti udhëtimi që ajo ka bërë kinse më është largu dhe nuk kontaktoj ke shpesh me mu. Me arsytimi që s'ka telefon të vetin, ende pra u më dojke vetëm me minjoru dhe me më lanë fajnë mu. Deri sara, para disa ditësh, pas utimit të saj, e zbulova që ajo kishte qenë martuar dhe që kishte 3 fëmi, e zbulova të gjithën dhe ja thash përmes telefonit edhe pse smujta me taku live. E dashura filloj me qajt dhe mu përkull që mos të merë vesh burri, për lidhjen ton se do t'a lëshoj dhe imbesin fëmija e tim e kneja kojke edhe me mu. Puqi, puqi, unë e zbulova të gjitha, e zbulova që ajo ishte e martuar, që më kishte gënyer edhe emrin e vetë dhe të gjitha. Por e fala shkaku i fëmijëve të saj, qeni vjet e sa muaj kur s'ka mujtë me pa live. Shumë kam dëshirë me pa reagimin e saj, mos të harrojmë kur unë jam takuar me të, ajo ka bërë shumë mas meje, dhe s'kam bë asgjë të dyshimt, as u naz, as asgjë, deri në momentin kur e zbulova përmes Facebookut në foto me burrin e saj dhe ja dërgova fotot e njof burrin e saj, ajo është polici, ju lutem, më thoni mendimin e juaj.